27, 28 torë, pra parimisht tani nuk kanë betur shumë kohë shumë orë deri në hapjen e edicionit të 11 të Prishtina Fashion Night që kësaj herë mbahet në 2 net. Veshjet për vjesh dhe dimër i prezantojnë shtëpi të modës dhe dizajner të rinj. Ne do të kemi mundësi të kuptojmë më tepër detaje për këtë organizim nga vetë organizatori Blodin Karaxha që është këtu në studio. Mirëse erdhe Blodin. Faleminderit për ftesën. Knaci, gjithsesi në studio është edhe kreatorja nga Mina Fashion, Vjollca Saliu. Mirëse erdhe. Gjithsesi të flasim së pari për vetë Prishtina Fashion Nights që u bë një tradit këtu në Prishtinë. Kemi pas mundësi të shohim edhe viteve të kaluara që është lëvdruar edhe nga të tjera qytete, njerëz që kanë ardhur edhe nga hapësira nga shtetet përreth Kosovës. Si u konceptua edicioni 11? Spori, faleminderit shumë për ftesën dhe shumë faleminderit që Radio Televizioni 21 gjithmonë është në përkrojet e Prishtina Fashion Night-it, që gjithmonë kur është Prishtina Fashion Night, vini edhe i ndjekni nga afër gjithmonë eventin tonë. Kështu që eventi 11, edicioni 11 i Prishtina Fashion Night-it do të mbahet edhe 2 ditë, domethënë me datën 27 dhe me datën 28 në Golden Restaurant, ku do të kemi për një natë 8 pjesëmarrës dhe natën e dytë 8 pjesëmarrës të tjerë. E hapur për audiencën, për të ardhur për të vizituar kushdo apo? Në realitet hapësira e Goldenit është deri në 500 mysafirë që i pranon, kështu që të gjithë i kemi me ftesa edhe nuk kemi bileta. Shpresojmë që në të ardhmen shumë të afër që të kemi edhe bileta, që edhe njerëz të interesuar, se kemi shumë njerëz të cilët na kontaktojnë neve edhe dëshirojnë për me pak nga afër, po në realitet nuk kemi hapësirë të mjaftueshme që të kemi atë luks për të bërë mrena një organizimi si që është Prishtina Fashion Night. Është edicioni 11, do me thonë kemi një përvoj bukur të madhe ku bë modës dhe i bë event se organizojnë së bashku, edhe ku mu ma mërmenje që shtëpite modës dhe pjesëmarrës të cilët marim pjesë aty, nuk jenë vetëm për herën e parë, po kemi edhe që marim pjesë që 11 herë mrena një Prishtina Fashion Night. Por këse herë keni edhe pjesëmarrës, nuk është hera parë në fakt, që keni pjesëmarrës edhe nga jashtë vendit, këse herë nga Maqedonia, Mali i Zi, edhe Turqia. Kemi dizajner të ndryshë, nështë është mirë mi cekë edhe emrat e se cilët për dizajnerve në cilën datë dhe orë janë. Me datë 27 torë, fillojna me shtëpinë e modës Tabja, cilë është që 11 herë merë pjesë në Prishtina Fashion Night. Vazhdojmë pastaj me shtëpinë e modës Blini, cilë është nga Drenasi, me Mina Fashion, e cilë nga Gjilani, me suksesin e saj në Gjilani që ka pas tash e ka apë pikën e dytë në Prishtinë, cilë është këtu afer Radio Televizionit 21, ku suksesin e atjet, dhe me tonë do të apërcjellë ma mërë menja se me punën që e kanë nuk është hera e parë që po punojnë asë bashku, është hera e tretë, që me arrim pjesë në Prishtina Fashion Night edhe i di punën që si e bëjnë edhe do të kjenë suksesin e njëjtë edhe në Prishtin. Është Sarar që është nga Turqia, është veshje elegante për mashkuj. Matron Dresis është dizajner turki cili është fabrikë shumë e madhe në Izmirë edhe prezenton veshjet në Prishtin, ku pikën e kanë në Ferizaj. është Zlatko Jovanovski që është nga Maqedonia. Është Piazza Italia Kids, do të thotë kemi me pas edhe fëmi mrena organizimit të Prishtina Fashion Night-it e cilja Piazza Italia gjindët në Minimax. Edhe përfundimin e natës 27 kemi me fashion designer Diana E. Kështu që data 27 përfundon me këta 8 pjesëmarrës. Me datën 28 tetor filloj me Valon Fashion Group, pastaj vazhdojmë me Atelier në modë Zana, Elmedina Rahmani, Edita Nina Mbergus, e cila vjen apo stafat mësafire speciale nga Ulqini, Fjorina Hoxha, Lazar Ilish, e cili është nga Podgorica, Akademia Evolution vjen me 30 studentat e vetë, se gjithë mëmin e kemi tradit, do me thonë me Akademin Evolution, është hera 10, e cila e praktikojmë që studentat e Akademis Evolution marim pjesë mrena Prishtina Fashion Night-it dhe dizajnojnë për se cilën modelin nga një dizajner. Ku këtë herë kemi marë gjdo vit me drejtoreshën në Nkeleda Shatrin që
tu shumë me falenderu. Çdo vit kemi pas nga një risi, ku si vjet risi do të kemi disa fëmijë, jo të gjithë, po disa fëmijë të cilët do të sfilojnë mbrana koleksionit të Akademisë Evolution, do të jenë me autizëm. Kështu që fëmijët me autizëm do të jenë pjesë e Prishtina Fashion Night-it. Mos gabosha vjet apo par vjet kemi pasur fëmijët me sindromin Down para 2 viteve kemi pas, para një viti kemi pas njerëz me aftësi të kufizuara, kështu që çdo vit e praktikojmë që një herë në vit një mbështetje sociale, të cilën më mërmenja edhe mediat e kanë interes të vetën që ti bashkojmë edhe ata të jenë pjesë sociale e jona. Ideja është shumë e mirë, kemi përgatitur diçka shumë të mirë për fëmijët edhe vetë çka kanë me prezentu, të shojmë më mërmenja që do të shkoj gjithë shka në regull edhe se fundi është pajtim raci i cili do të përfundon Prishtina Fashion Night. Këto për dy netet, por do të flasim edhe më tej, do doja të di më tepër edhe se si shihet Prishtina Fashion Night nga një kreatore që merr pjesë. Nuk e di zonja Saliu nëse jeni për herë të parë në Prishtina Fashion Night apo keni qenë edhe viteve të kaluara. Sëpari ju falenderoj për ftesën. Gjithashtu edhe mundësinë që na i ka dhënë Blendini të bashkohemi gjithë kreatorët. Nuk është hera e parë që marrim pjesë. E shofëm tamam si frymëzim për gjithë kreatorët që të shprehin gjithë mendimet e veta ose punët e veta, dizajnet e veta të cilat mund mi kriju rreth të ne në Kosovë. Me atë mundësi të vogël që kemi. Për punën tuaj si kreatore, dua të dalë pikërisht të rëndësia e organizimeve të kësaj natyre, ka kreator në Kosovë natyrisht dhe të prezentohen këtë rast edhe punimet tuaj të prezentohen para audiencës, kolegëve tuaj, edhe të interesuarve potencial. Po, ma mërmendja se me gjithë këto limite që i kemi në shtetin tonë, pa marë parasysh se nuk rasomi me shtetet evropiane, edhe ne po mundohemi të bëjmë diçka që dalin punët e tonat në shesh të dukun si është mësë mirti për punimet tona, si të mësë kreacionet tona, të gjithë kreatorve tonë. Mendoj se që ka dhe edhe punohet edhe të ne shumë mirë, me një punë profesionale që punohet, pa marë parasysh se që cili kreator është, është e mirë që të shfaqet edhe është mundësia që në u ka dhonë tash e do të ashprejmë para njerëzve. Pa tjetër. Këtu isha në Alpakës dhe shëtisim shumë një për Balkan, ku shojmë edhe Skopje Fashion Week, ku edhe vetë zonja Jolsa u prezentu para dy ditëve në Skopje Fashion Week. Ma mërmenja që dizajnirat kosovar kam potencial shumë të madhë që të dalin edhe jashtë edhe unë si një organizatori Prishtina Fashion Night-it ku i vizitoj edhe organizimet e tjera, shë që kreatorët kosovar kanë shumë potencial që mundën me bua dhe punë dhe përjashtu që jemi shumë një hapë për para me modën se në mujme tonë krejt shtetet tjera në rajon që i kemi këtu afer. Kështu që është një mundësi shumë e mirë Prishtina Fashion Night ku i prezentojnë veshjet e veta edhe me ato produktet e cilat bohen mërena Prishtina Fashion Night-it ti tregojnë edhe botës se qka mundën me prodhu mërena Kosovës edhe kompanit e mdoja pse jo ti marrin dizajnirat e cilat i kemi shumë të mirë mërena Kosovës. Po ju u pritjet mirë në Shkup në Skopje Fashion Week, zonja Saliu? Pa marë parasysh se kem atë mangësin se ne nuk i dojmë si popull. Jo, së është puna që si dojmë, po atë mangësit që i kem... Po kryon këto ndarjet. Po kryon këto ndarjet. Po pa mirësish kontaktën, bëjnë njerëzit që... E kanë punën cilësore, pa marë parasysh si të modele, si të gjithë shka ka shku shumë mirë. Ka qenë prezentim shumë i bukur, shumë i lezet, shumë të thamë. Gjithë shka ka shku perfekt, prej modeleve, deri të përfundimi i gjithë shka i punës tonë. Edhe ne si dizajner që jem, që po punojmë që 15 vite me këtë punë, e kemi punë cilësori, jo se është punë e jonë, po është punë që veç po punë punë. Duhet të në pa modesti, absolutisht. Duhet të reguar. Është duhet të reguar, duhet të shojë njerë se ka cilësi shumë të madhe dhe të ne në Kosovë. Pa marë parasysh pëse nuk kemi shumë emrat më dhaj. është një punë shumë cilësori që duhet të shikohet për afërt, të vlerësohet, gjdo sen se qka është punu për shambull prej një dizajnerës tjeshtë e diri të ajo që ka. Qëfar do të prezentoni kësaj herë që të cilë jeni në natën e parë, në 27 e torë? Po, me 27 e torë jemi, do të prezentojmë një stil, ma shumë stil romak, kam përzgjedh materialet që jenë me shkëllqim, do t'jenë materialet dashurien ndaj dzita vështë si muzë që ka marë, kjo është e gjitha, kam e pas fusanan
So lem të mbramjes, ku dedikon më shumë për mbramje. Do doje ti shihe edhe jashtë vendit për te po, të tjetër, po, apo tjetër, Shkupit? Pa tjetër, se edhe janë veç jashtë vendit për të punime tona. Pa marë parasysh se nuk janë shumë ndjeni, puna jonë është shumë tuk e shku shumë hapat sigurët dhe shumë hapat mirë. E mrekullueshme kjo, është shumë mirë. Uroj që vazhdimisht këtë suksese, sepse kur kanë kreatorët suksese, është ndërlidhur edhe me Prishtina Fashion Nights, me qënë se tash 11 vjetë po bëhet një punë, edhe shpeshe këtë një pasur bashkëpunime edhe me modelet të ndryshme, si do tjetë puna këtë vit? Bo Models edhe IBA Events, jëmë përgojdes shumë për modele, ku fatmirësisht modelet e cilat i kemi në Kosovë, kemi modele që punojnë, do më tonë që 5-6 vite zbashku edhe nuk është e kemi bo atë harmonim, po diçka tjetër që është shumë e rëndësi që këtë vit i kemi disa musafir super special, mu që ma mërë mendja, i kemi nga Shqipëria, e cilë është Eriona Sulejmani, e cilë është gruja e futbolerit tonë të mirë njohër, Gjakës, i cili luan për Zvicrën, kurse përveç asaj kemi dhe Adrola Dushin, i cili vjen nga Amerika në Prishtinë për të qenë pjesë e Prishtina Fashion Nightit. Pa humbur këto edhe Mikeshën tonë, i cili është për herën e dytë apo të tretë në Prishtina Fashion Night, Kristina Bakio, i cila do tjetë sërish e ka anulluar në Kinka pas sfilatat modës, ka shtyrë për një ardhje për të ardhur në Prishtinë, edhe shumë falënderit prej tyre që më kanë respektuar mendimin edhe së bashku teatrit do të formojnë një treshë, një kompakt modeleve të cilat mua më mërmendja do të jetë diçka unike mbrana Prishtina Fashion Nightit. Përpos nëse keni për tëm diçka shtesë, falënderit për juve, falënderit Bombon që gjithmonë na ka përcjell në për eventimentet tona, kështu që shpresojmë që gjithmonë edhe do t'jene edhe aty. Edhe do t'mundohemi, absolutisht. Se një punën tonë ma për safër me. Absolutisht, me shumë knatësi. Sigur se kemi bërë në mënyrë të vazhdueshme prandaj. Edhe Prishtina Fashion Nights për këtë edicion nuk do të dëgjohet për herë të parë të fundit në RTV 21 në këtë emision, në këtë bisedë, por edhe në programet të tjera. Shumë faleminderit. Faleminderit nga ju. Miq të nderuar, kjo ishte biseda pikërisht për një organizim tashmë të bërë tradicional në kryeqytetin e Kosovës për herë të 11, Prishtina Fashion Nights, që në këtë edicion mbahet në dy net, më 27 dhe 28 tetor.